Persona që kanë fituar statusin e pensionistit, por kanë dëshirë të vijnë punën, do të mund ta bëjnë një gjë të tillë, madje duke mos paguar as kontribute. Burime nga Ministria e Financave bëjnë të ditur se drafti me ndryshimet ligjore, që synojnë motivimin e kësaj shtresë të popullsisë për të vijuar punën, është gati. Drafti është dërguar për konsultim në Ministrinë e Shëndetësisë, në Ministrinë e Drejtësisë dhe në Drejtorinë e Tatimeve, institucione që pritet të japin dhe mendimin e tyre mbi ndryshimet e propozuara. Burimet saktësojnë se ndryshimet lidhen me dy momente: njohjen e statusit të pensionistit dhe njohjen e vijimit të angazhimit në punë përmes një kontrate punësimi. Në këtë moment, qytetarët i lindë drejta për të vijuar angazhimin në punë, por pa paguar kontributet shoqërore dhe shëndetësore. Çka do të thotë? Se paga bruto do të jetë në vetvete dhe paga neto e qytetarit. Për shembull, në rast se një qytetar paguhet me pagën bruto 60.000 lekë, 50.000 lekë i paguhen kontribute shoqërore, duke marrë pagë neto në bank 45.000 lekë. Pasyrës të fuqisë të ligjit, ai që ka mbushur moshën e pensionit dhe do që të vijojë punë, do ta marrë pagën bruto të plot në bank. Diskutimi me specialistëve ka prekur dhe pjesën e vjetërsisë të punë. Skenari i parë është kjo periudhë pune të mos njihet si vjetërsi pune, duke patur parasysh se qytetari do të përfitojë të ardhurat shtesë nga mospagesa e kontributeve shoqërore. Skenari i dytë është kjo periudhë të njihet si vjetërsi pune, duke i rritur dhe nivelin e pensionit përfituesit. Këto ndryshime ligjore vinë si kërkesë e qytetarëve në procesin e këshillimit kombëtar. 66% e votuesve, ose 332.090 persona, janë përgjigjur pozitivisht idesë që personat që kanë fituar statusin e pensionistit, por që vazhdojnë të punojnë, të mos paguajnë kontributet shoqërore. 136.000 janë përgjigjur negativisht, ndërsa 39.000 të tjerë kanë abstenuar. Këto ndryshime ligjore pritet të motivojnë profesionistët në fushën e mjekësisë dhe jo vetëm, të mos ndërhiqen nga vendi i punës. Përfitues janë edhe shoferët, të cilët u njihet leja e drejtimit tani më deri në moshën 70 vjeçare.